martuar që 17 vjeçe. Për ditë s'dija se çfarë ishte burri. Rrjete sociale aty, siç më erdhi për të më takuar, i ka prap dite. Se i thosh, hajde më merr, hajde më merr, se doja që të isha nga të ishe sa më parë. Se një ditë me buk, një ditë pa buk. Se është normale që të bëja, i ka nga e keq, ose i ka nga e mira. Ai kishte bërë dhe denoncim kështu në polici për rrëmbim të mituri. Po kërkoj që të ndahem, të shpëtoj fëmijën dhe kaq. Ti, kur e kishe mush mendjen për t'ikur, kishe ikur. Përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Jeni live me Odetën. Ditën e sotme në live-in tim unë do sjell historinë e një 23 vjeçare, ajo quhet Hyrie Roçi, dashur miq, e cila do rrëfej jetën e saj të vështirë, e rritur me një nënë dhe një vëlla që kishin probleme të shëndetit mendor dhe i vetmi që është kujdesur në familje ka qenë babai i saj. 23 vjeçarja u dashurua nëpërmjet rrjeteve sociale me një djalë të ri, ku u largua nga shtëpia, por fatkeqësisht sot pas 4 viteve martesë, ajo po përballet me problemet me bashkëshortin e saj. Por kush është historia e kësaj 23 vjeçare? Unë hap dritaren dhe e përshëndes me njëherë Hyrien. Përshëndetje nga Tirana në radhë parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Më ke telefonuar dhe ke një problem me bashkëshortin tënd. Problemi është se ai është përdoruesi i alkoolit, pi shumë alkool dhe bën budalliqe. Se qemë dhe në Greqi neve dhe unë 3 vjet kam ndenjur me prindit atia. Unë aq kam këtu që po jetoj, 2 vite që po jetoj vetëm, se një vit ndejta në Greqi unë. Se i kërkoj një falje një herë sot, një herë nesër. Çfarë thot sot, nuk thot nesër. E dashur Hyrie, ke kërkuar ndihmë te prindit e tu që burri të sjell këto probleme? Prindit e mi unë i kam, nënën unë e kam të sëmurë, edhe vllajin e kam të sëmurë, babi është i moshuar 90 e ca vjet edhe nuk atje te kushtet që jeton baba im u s'mund vete se nga fëmia infeksion është pa pastërti, pa gjë. E dashur Hyrie, po gjithë probleme që ti po tregon dhe frika që jeton me bashkëshortin tënd, po me prindrit e ti ke folur? E me prindit ati kam jetuar për vite, më kam mbajtur, më kam mësuar si njeri. Më kam mbajtur se unë jam martuar që 17 vjeçe. O, sa e vogël që jam martuar. Po. Por këto shqetësime, ke folur me vjerin dhe vjerën tënde për të treguar që burri juaj, djali i tyre sillet? Ata e di që i bën ato, po s'kan çfarë t'i bën, se thotë ai është vetë baba, nuk është i vogël më për ta mësuar njeri. Por çfarë mendon ti? Mendon të ndahesh, domethënë çfarë kërkon? E dashur Hyrie. Të ndahem. Ka, se babi im është martuar dy herë se kam dhe vëllezërit, po ata janë në Greqi. Ja ke komunikuar burrit tënd që kërkon të ndahesh, të ikësh nga ai? Ai thotë ik po të qafë, thotë. Nuk e ka problem, thotë me mua ti s'bashkohesh me me mua, se Po ma vika keq sinqerisht Hyrie për gjithë që ti po tregon. S'kam asnjë mbështetje, jam vetëm kështu. Vetëm Zoti. Unë s'un iki dot pa fëmijë se unë pa fëmijë unë çmendem vërtet, se e kam rritur vetë për det. Hyrie, ju keni sjellë në jetë një djalë bashk? Po, një djalë 2 vjet e gjysmë. Por me djalin si ka raportet babai? E ashtu, mirë ka, po më shumë është lidhën pas meje. Jo, babai si sillet me djalin? E ashtu, je kështu i bërtet shumë, edhe mbrëmë e kapi se e hapi fëmia një kunj kështu për dhëmbësh, e kapi fëmijën e ulli kështu si ku ta ketë top futbollit te frigoriferi. Dhe hidhet fëmia ashtu. Më lejon të të pyes ditën e sotme? Po. Më the që je martuar 17 vjeç. Po, 17 e gjysë. 18 i bëre tek ai. Por pse vendose të martoheshe kaq e vogël? Po, unë vendosa për një jetë më të mirë, se atë tjetër ku isha te babi im ishe kushtet ekstreme. Për ditë s'dija se çfarë ishte burri, do me thonë thash. Unë ata shkoj shumë mirë me vjerin, me vjerin duan. Se ajo më mësoi, më rriti. Por njohja me bashkëshortin tuaj ka qenë me dashuri apo me blesëri? Facebook. Mund të më tregosh si je njohur me burrin? Rrjete sociale, aty 3 muaj nuk kemi takuar, po thjesht muajin e tretë që u lidha, ika, siç më erdhi për të më takuar, ika prap ditën. Por besoj që sot e ke kuptuar që ke gabuar, që ke ikur po brenda ditës me një burrë që s'e njihje. Po, që besë? Ai kështu i dhunshëm nuk është për qenë, i dhunshëm nuk është. Por nuk do të thotë një burrë të jetë i dhunshëm që të quhet i keq dhe duhet divorcuar, se ajo është ekstremi. Një burrë që pi alkool, nuk sillet mirë me bashkëshorten, që nuk i dhuron dashuri, që e merr djalin si një top futbolli e hedh. Çfarë kërkon më shumë ti e dashur Hyrie? Që bëjmë se, ku të vetë, unë s'kam njeri. Unë atje të thashë, ku vetët e prindit e mi, po s'besove, mu, se si kam foto kështu se kam telefon tjetër, po ti kisha do të tregoj qa kushtesh kisha, të baba im. Më thashë, nenën e kam të sëmur, edhe vllajin të sëmur, Nga se vllai është agresiv. Ku Pse nëna me vllajin janë me probleme të shëndetit mendor? Po. Po nena është dhe sëmur kështu se është e sëmur se nena saj nën, mama time e ka lënë jetime, është rritur jetime, ka rritur një komshije. E dashur Hyrie, ti po më tregon se për shkak të varfërisë që kishe te babai jot, u detyrove të martoheshe në moshë të re? Po. Edhe babi tha komunikova se kam gjeti djalë, babi tha je e vogël, mbaro shkollën, je nuk do të që të martohesh e vogël, po unë Por çfarë ndodhi? Ai të shkruajti në Facebook, mund të ma tregosh komunikimin, ai të propozoi, ti i kërkove të vinte në shtëpi. Jo se kërkova të vinë në shtëpi, pa i donte një që të njihshim, nuk e kishte kështu. Thosh një njihshim, thimi ne kafe, mua babi s'më lejonte, se s'kisha dalë ndonjëherë për kafe. Në çfarë viti gjimnazi ishe në atë kohë kur e njohve partnerin tënd? Kam qenë duke mbaruar vitin e dytë. Dhe shkollën e le për gjysmë? Po vitin e fundit e lash. 22 vjeçe jam sot. Je 22 vjeçe dhe je shumë e re, akoma. Unë jam fëmijë, shoqet e mia s'e kanë gjetur akoma. Shoqe s'kam se bullizoni në shkollë, më shani, më ofendoni. Jo ne, kjo është kështu, është ashtu. Pse në adoleshencën tënde je bullizuar në shkollë? Po shumë. Por kush ishte shkaku që të kanë bullizuar? Shok të klasës. Jo, kjo është, më falni për më racake, kjo kështu, nëna jote kështu, kështu. Jo se s'kishte lek baba im, baba im kishte lek, po nuk ishte kështu si ta them, nuk ti të lek fare. Besoj që atë periudhë e ke përjetuar shumë dhe nuk ke pasur me këtë ndash këtë shqetësim kur je bullizuar nga shokët dhe shoqet e klasës. Dhe e kuptoj, për shkak se ti nënën e ke me probleme të shëndetit mendor, por kjo është një fatkeqësi. Që bëjmë? Është, nuk kam çfarë bëj. E dashur Hyrie, motra dhe vëllezër më të mëdhenj ke? Unë kam dy na kështu na nene që jemi kështu na nene baba jemi dy fëmijë, jam unë e madhe pastaj është vllai. Vllai 19 vjeç, 20 vjeç është. Është më i vogël se ty, e kuptova. Por në momentin që ti u njohe me partnerin tënd, 3 muaj keni çatuar nëpërmjet Facebookut. Po. Më pas çfarë ndodhi? Më pas lamë ditën për të në marrë, se i thoshë hajde më merë, hajde më merë, se duhet që të ikshja nga të ikshe sa më parë, se një ditë me buk, një ditë pa buk. Por në atë kohë që ti vendose të largoheshe te shtëpia e tij, e një personi që nuk e kishe njohur, ti kishe çatuar, e kishe njohur në mënyrë virtuale, por fizikisht nuk e kishe takuar asnjëherë. Jo, vetëm atë ditë. Ti ishe dashuruar nga fjalët e tij të bukura që të shkruante? Po. Ai erdhi në shtëpi atë ditë dhe çfarë i tha babait tënd? Jo. Nuk erdhi në shtëpi fare, e, më rrëmbeu shumë. Ika vetë, dhe me thënë, nuk i thash gjë, ika vetë. Por si ti babai nuk e njoftove që do largoheshe me djalin që doje? Më mbrapa po, si vajta te shtëpia e tij, apo? Po kjo nuk është normale Hyrie, mënyra se si paske ikur nga shtëpia. S'është normale, po që të bëja, ika nga e keqja, ose ika nga e mira. Unë ika thash të shpëtoja. Hyrie, por kur e more babain në telefon, si ja komunikove, çfarë i the? I thash jam filan vend, jam kam një djalë dhe ai kishte bërë dhe denoncim kështu për në polici për robim të mituri. Po, se ti s'kishe mbushur ende 18 vjeç kur qenke larguar nga shtëpia. E edhe pastaj tha e ka marrë, tha ai e ka rrëmbyer, ka ikur tha me të. Edhe i thash unë e dua, thash e dua, edhe pastaj e tërhoqi denoncimin pastaj se e tha edhe pak muj do, tha dhe mush 18, tha. Në çfarë vendi jetonte ky djalë? Po pak dy orë më larg se unë është ai. Unë ai në Tropojë, unë Poroçan. E dashur Hyrie, por djali që ti dashurove dhe ike, jetonte me nënën dhe babain. Po, kishte edhe vëllezër, motrën. Si të priti familja e tij? Mirë më pritën, s'pata ndonjë gjë kështu. Unë pata folë dhe me nënën e tij në telefon. Ai ta kishte prezantuar nënën përpara se të merrte në shtëpinë e tij. Po, ja kishte thënë dhe familjes që do ta marrë dhe ajo thotë më hajde me merr se kam, kam ngul që të vijë sa mirë, të më mirë të mua. Pra, le të themi që ti nuk ke pasur probleme Hyrie me njerëzit e tij. Vjehrra të ka dashur me vjehrrin, të ka respektuar. Unë thash më kanë rritur. Më kanë mësuar se si isha unë, si kafshë, le ta themi, as kafsha kupton më mirë se njeriu. E dashur, ti mos u vendos në siklet për këtë gjë, sepse unë e kuptoj, ti je rritur, vërtet e ke pasur nënën në shtëpi, por nëna jote për shkak të problemeve të shëndetit mendor nuk ka mundur dot të të mësojë dhe ti shumë gjëra nuk i ke ditur dhe t'i ka mësuar vjehrra dhe falëndero Zotin që të ka qëlluar një vjehrrë kaq e mirë që të ka dhuruar dashuri dhe të ka trajtuar si vajzën tënde. Por të lutem mos e përdor më atë fjalë, kam qenë si kafsha. Se është e rëndë. Po, e rëndë është po ashtu isha, ashtu, tek isha vërtet. Nuk e di se çfarë mund të them. Si vazhdoi jeta jote në shtëpinë e burrit? Ti u martove, le të themi zyrtarisht, shkove në familjen e djalit që dashuroje, çfarë ndodhi me jetën tënde? Le të themi me jetën tënde në këto 4 vite, se 18 vjeç shkove në shtëpinë e tij, mbushe 18 aty dhe sot je 22 vjeç. Në fillim të më thënë, ai nuk pinte alkool, por ti pinte, ditë për ditë pinte, nuk ishte kështu, po nuk ishte që bërtiste, ishte agresiva, apo qysh tek. Thjesht vinte binte gjumë. Sa vjeç, më fal që të pyes, sa vjeç është burri juaj? 28. 28 vjeç, edhe ai që nga shumë i ri në moshë. Ai ishte kur u martua me mua ishte 24, kurse unë 17 e gjysë. Të dy keni qenë shumë të rinj në momentin që jeni martuar. Ti që kur vajte nuse në atë shtëpi e kuptove që ai ishte përdorues i alkoolit. Po. E la dy vjet, e dy vjet kemi kaluar mirë. Kur thua kemi kaluar mirë, ai të ka dashur, të ka respektuar? Po. Ka shumë që kur vajte në Greqi e filloi prapë atje, pastaj filloi dhunën prapë atje një vit. Pse të ka dhunuar? Po, ku isha në Greqi, po, ku isha me fëmijët atje. E dashur Hyrie, ju qëndruat fillimisht në shtëpinë e tij. Sa vite qëndruat në Shqipëri? Po. 3 vjet. se dhe sa martova unë, tre vite jetuam me prindit atje, pastaj ishte 10 vjeç unë isha në Greqi, në Greqi. E dashur Hyrie, ju pse morët vendimin të iknit në Greqi? Pse nuk jetove në Shqipëri me vjerrën, me vjerrin? Jam i çika i tiki se duhet jetoj vetë qa. Jo se nuk i duhet jetoj jam me vjerrin me vjerrën, po jam e pili se na ishin njerëz shumë brenda, ata 10 veta në një shtëpi. Ata tre dhoma ishin, dhomë, një dhomë kisha zënë unë. E qartë, për shkak se ishit shumë pjesëtar në familje, vendose të ikje vetëm me burrin në Greqi. Në atë kohë e kishe lindur djalin? Po po, më thashë një djalë ishte një vjeç. Një vjeç. Atëherë, u nise me djalin dhe me burrin dhe vajte në Kavalla. Çfarë ndodhi në Greqi? Një javë ka qenë mirë. Një javë vinte shtëpi, si çdo, siç ishte në Shqipëri, siç vinte në punë, se ai pas punuar, në punonte. Po. Edhe leku që e mirë të ma dorëzonte mua, nuk e ja dorëzonte familjes. Ma dorëzonte mua. Por çfarë ndodhi që u prishën marrëdhëniet dhe ai më pas ushtroi dhe dhunë ndaj teje? Po një vit themi e tje në Greqi, po, një vit dhunë, deri sa beri dhe atë plagosjen e thikë në Greqi. Atë ditë që më dhunoi keq e keq, kisha djalin, unë atë ditë e godita, e godita me shpullë në fytyrë, se mbrojta djalin. E godite ti? E godita. Po? Edhe nuk bëj pishman se e godita se shpëtova fëmijën fund e fundit. Pastaj më ka lash fëmijën në tokën në divan të ulur, se s'ishte ngritur djali në këmbë. Po. Edhe pastaj më ka marrë për flokësh edhe me e gjumit edhe më ka goditur fort te koka. Kjo ishte hera e parë që të goditi dhe të dhunoi? Po, kjo ishte hera e parë. Por herë të tjera të ka dhunuar? Po, kështu, ku ashtu. Se i thosha unë, u dhunova burrën me të mira, me të mira dhe unë, u dhunoj edhe mund të kem përgjigjur se na mërzitia. Por pse nuk e denoncove në polici, kur ai të dhunoi? S'e denoncova se kisha fëmijë, edhe s'kisha ku t'vija. Edhe gjuhë s'dija. Por me vjerrën, me vjerrin, fole në telefon, u tregove çfarë kishte ndodhur? Nuk ja tregova. Ja tregova më vonë, mbasi viti. E mbajta një vit, e mbajta fshehtë dhunë. Por sot që flasim të dyja, ai të dhunon? Jo, jo, që ku është unë në Greqi, nuk po më dhunon, jo, të them realitetin. E la 6 muaj alkoolin, mirë, vinte punë, prapë e filloi. Një vas. Sa kohë qëndruat në Greqi? Në Greqi një vit. Por pse vendosët të ktheheshit? Po e për shkak të që bëri ai se. A, për plagosjen e shokut. Po. Nuk u ndalua nga policia, nuk u arrestua bashkëshorti juaj për plagosje? U arrestua dhe e nxorrëm shpejt, kapëm avokatin. Dhe doli nga burgu. Sa qëndroi brenda? 10 ditë. E dashur Hyrie, pas kësaj ngjarje ju vendosët të ktheheshit në Shqipëri. Dhe aktualisht ti ku jeton? Në Gramsh, këtu ku jam. Por vjerrin vjerrën e ke afër? Jo, larg me makinë, rrinë fshat ata. E kanë këtu, kanë kështu ata bagëti, kështu gjallë. Por këto 6 muaj që ti po jeton me burrin, situata nuk ka ndryshuar, është e njëjta në shtëpinë tënde? Ka ndryshuar se ai nuk pat pirë me thënë të drejtën, nuk pinte. Çfarë kërkon sot ti prej burrit tënd? Po kërkoj që të ndahem, të shpëtoj fëmijën dhe kaq. Dhe këtë gjë më the që ja ke komunikuar atit dhe ai të ka thënë largohu, nëse nuk do të qëndrosh me mua. Po, thot, je me ka, je me kartel, thot, nuk di se çfarë flet, aq e mendje, thot. Ti e ke marrë vendimin që të ndahesh nga bashkëshorti jot sepse nuk je e lumtur me të, por çfarë ke menduar për veten tënde? Ku do shkosh? Po ndaj të drejtova aty, se ndaj se si do të shkoj, e thash më ndihmosh. Që në gjesh ndaj banesë, pak sa me qera, me qera, se edhe të punoj, edhe fëmijën ta siguroj, që edhe vetë punoj, se unë jam aq e zonja të punoj, se nuk jam e ngordhë, të themi e paaftë. Punoj, se unë me këmbë me duar jam, qoftë si jam, sakat jo. Hyrie, ju jeni e rritur për të marrë vendimin për veten tuaj, nëse doni të jetoni me partnerin apo jo, por unë desha të të pyesja, e, e ke konsultuar me babain tënd, ke folur me familjarët e tu, që ke vendosur të divorcohesh me burrin ose me vjehrrin, me vjehrrën, ata të kanë dashur, të kanë respektuar, me ata ke folur, jua ke treguar këtë situatë në të cilën ti ndodhesh? Ja, kam treguar, po nuk, nuk kam çfarë bëj me ata. Se s'i dëgjon, bën simas mendjes vet, si t'i shkrepi. Jo, ata të mbështesin për divorcin apo të thonë që mos u ndaj? Na të thonë është turp. Na ve një neve, se turp. Kush ta thotë fjalën është turp divorci? Një vjehrra. Ja ti që mani, thotë se është turp. Ti ke bërë shumë gabim që nuk e ke denoncuar dhunën kur ka ndodhur në Greqi, por meqenë që je në Shqipëri, nëse ai të prek me dorë, të dhunon, ti menjëherë drejtohu policisë. Është shumë e rëndësishme kjo gjë, mos lejo askënd. S'kam si të drejtohem unë se ai ka mbështetje dhe nuk ka shumë. Jo, jo. Unë s'kam mbështetje, ai e sheh se unë s'kam njeri. Jo, nuk ka lidhje, nuk ka lidhje, ai ka mbështetje, ti nuk ke mbështetje. Policia është për të gjithë njerëzit. Kështu që Po e thash, pa i ka ka dhe njerëz të vet atje dhe nuk e kam bërë dot, se e di. Dua të të bëj një pyetje. Duke ditur që ke 6 muaj që je kthyer në Shqipëri dhe ai nuk të dhunon më dhe ndoshta mund të ketë ndryshuar brenda vetes dhe ti mund ta falësh. Unë dua të të bëj një pyetje. Ti e dashuron burrin tënd? Jo, jo. Vetëm për hir të fëmijës, po unë për vete jo. Që ku ashtu që në Greqi edhe Ti nuk e do më. Jo. Por ai të do? E di, nuk ma ka shprehur që më do. Ti arrin ta kuptosh që ai të do, po për shkak se është i varur nga alkooli, bën dhe gjëra jo të hijshme. Por ti e ke kuptuar si femër që të do apo jo? Jo, unë s'e kam kuptuar, me zemër jo, s'e kam kuptuar. Ti nuk do t'i japësh asnjë shans atij njeriu për të ndryshuar, por kërkon vetëm divorcin. E dashur Hyrie, unë dua që ditën e sotme të flas me partnerin tuaj, sinqerisht nuk dua që ju ta shkatërroni familjen, jam pro familjes, por prap vazhdoj të këmbgul të them që ti je një vajzë e rritur, je 22 vjeç dhe vendimet i merr ti për veten tënde dhe ne nuk jemi askush të vendosim për ty. Nëse do e kishe përballë partnerin tënd, unë dua që t'i përçosh një mesazh. Sillet mirë, edhe me fëmijën, kaq. S'kam çfarë të them gjë tjetër më shumë. Por nëse ai do sillet mirë dhe do reflektojë, ti do t'i japësh mundësi për të vazhduar jetën me të? Po edhe edhe mund të jap. Edhe mund t'ia japësh. Po edhe mund të jap, në qoftë se ndryshon. E dashur Hyrie, unë do bëj të pamundurën për të po. ndihmuar. Nëse ti i ke dhënë fund martesës, je një grua e dhunuar, do të ndihmoj me avokat, të bësh divorcin, Të kesh përkrahjen e institucioneve për të vazhduar jetën me djalin tënd. Por gjithsesi, gjithsesi unë të jap një këshillë të fundit. Qetësohu dhe jepi pak kohë partnerit tënd me shpresën që do ndryshojë dhe familjen mos ta shkatërrosh. Po mund të ndryshon më edhe, nuk ndryshon. Nuk ndryshon ai njeri, unë e di. E thanë 4 vite gjysë që kam jetuar me të. Mirë, do flasim bashkë edhe pas kuintave dhe ta them me zemër që do bëj përpjekjet e mia për të ndihmuar. Kështu që të përshëndes dhe forca, mos u dorëzo. Jo, nuk dorëzohem, jo. Mirë, të përshëndes nga Tirana. Edhe unë të përshëndes. E dëgjuam historinë e trishtë të Hyries, nënës së një djali dyvjeçar, e cila tregoi. Mes dhimbjes që imazhi, figura e nënës i kishte munguar në shtëpi dhe ishte vjehrra ajo që e kishte ndihmuar dhe e kishte mësuar për gjithçka 17 vjeçaren e asaj kohe. Pas disa viteve, ajo është ndarë nga vjehrra dhe ka jetuar vetëm me bashkëshortin e saj, Meledin, edhe ai një tjetër djalë i ri që sot është 28 vjeç. Por Hyria ishte e palumtur pasi sipas saj, Ledi ishte bërë përdorues i alkoolit dhe shpeshherë vinte i dehur në shtëpi. Por unë ditën e sotme do tentoj të lidhem me Ledin për të folur me bashkëshortin e Hyries dhe për të kuptuar se çfarë ka ndodhur mes çiftin. Kështu që hap dritaren dhe e ftoj menjëherë 28 vjeçarin. Ledi përshëndetje. Përshëndetje. Më fal që të shqetësoj në këtë orë. Pa gjë. Po unë tani sa u ktheva nga puna, prandaj. Uh, unë realisht nuk dua të bëhem uh, ai roli i i as i gjyqtares, i gazetares që të hyj nëpër këto familje shqiptare dhe të të duket sikur unë jap mend të tjerëve. Nuk është fare ky qëllimi dhe ma beso. Uh, unë pata një bisedë me Hyrien dhe më erdhi keq për Hyrien. S'ka ndodhur asgjë për të pas keq, e kupton, janë të shprehje në kohë të gabuara që ajo i shpreh në kohë të pa lidhje. Ajo realisht më tha që kemi ardhur në Shqipëri dhe nuk më dhunon Ledi, por ndoshta nuk e bën të lumtur si grua, si femër, unë jam vetë femër, vetë grua, Dhe mendoj gjithnjë për këto gra që nuk ndihen të lumtura dhe sinqerisht më vjen keq. Sidomos për Hyrien që është rritur në një familje të varfër me një nënë që ka patur probleme të shëndetit mendor. E po dëgjo këtu të them unë tani. Ai unë iki në orën 5 e gjysmë mëngjesit dhe vi tani në orën 5. E la gruan në gjumë dhe vi e gjej në gjumë. A kupton? Dhe unë punoj gjithë ditën, në fund ditës ose në fund darkës kur vi shtëpi të marr këtë lloj bisede sikur është e papëlqyeshme, e kupton? Është e përditshme, nuk është e njëditshme. Unë dua të të pyes, ti je i, ti je i lumtur me Hyrien? Po mos isha i lumtur s'e kisha marrë as gruas ashtu, kur unë tani, kur kam kohë të lirë, kam nxjerrë dhe gruan, kam dalë dhe me çunin, jena unë, kur jam për ditë punë, jam punë. Unë e kuptoj që ju jeni familje e re dhe unë sinqerisht ju uroj lumturi, dashuri dhe nuk dua që të shkoni në divorc. Por Hyria më tregoi sot për jetën e saj teksa folëm, më tregoi si ishte njohur me ty, si ishte dashuruar me ty, m'i tregoi të gjitha, më tregoi momentet e vështira që kishte kaluar në familje me një nënë dhe një vëlla me probleme të shëndetit mendor, më tha fjalë shumë të mira për nënën dhe babain tënd që nëna jote e kishte mësuar dhe ajo e donte shumë, por ndihesh e pakënaqur për disa gjeste, ndoshta dhe veprime që ti ke bërë ndaj saj. S'e besoj. Nuk e besoj. Nuk e di, jo. Mendimet e njëri tjetrit nuk i kemi, po. Ti që të them asë sa. A, a ke folur ndonjëherë hapur ti? Po. A ke folur ndonjëherë hapur me Hyrien ti për problemet që keni në shtëpi t'i zgjidhni me njëri tjetrin? Ke mundur? Normale që kemi tjetër. Hyria të ka treguar ti se unë, ti s'e di sa zemër mirë jam unë, po ta dish ti s'm'i thoje këto fjalë se Hyria ka tentuar, ka ikur tre herë, unë pa kam vajt e kam marrë tre herë. Ajo s't'i ka thënë këto fjalë te. Por e ke menduar pse ajo ka ikur tre herë nga shtëpia? Kam shtëpi nga puna, s'e kam gjetë shtëpi, kam bërë dhe 4 orë rrugë tjera. E kam marrë e kam pru shtëpi. E qartë, e kuptoj që paska ikur tre herë tjera. Ah. Por e ke pyetur ndonjëherë veten pse gruaja ka ikur tre herë nga shtëpia? Se diçka e ka patur që ka ikur. Gruaja ka ikur nga rehati se Nuk e di, jo, nuk e di se se çfarë mund të bëj unë ndaj ime, vetëm Ku di unë? Jo, Ledi, ndoshta ti punon nga mëngjesi deri në darkë dhe sakrifikon, absolutisht. Por jam nga Gramshi iki punoj në Tiranë, unë punoj në Tiranë. Nga ah. Gramshi Tiranë e kam për ditë, a kupton? A ti vjen çdo ditë në Tiranë që punon? Nga Gramshi në Tiranë çdo ditë. Oh, e kuptoj, lodhesh. Paske goxha rrugë udhëtim që bën çdo mëngjes që vjen në Tiranë dhe kur ikën pastaj që kthehesh në shtëpi, e kuptoj qartë. Por Ledi, ndoshta ndonjëherë që abuzon me alkoolin, aty e tepron dhe Hyria për këtë pjesë kishte gjithë atë Është një pjesë e vonesës. Se vonohem pak. Pse vonohesh që kur vjen nga puna? Jo nga puna jo. Kur dal me shok, pi një kafe, diçka. Kupton. Po dëgjo, Ledi, sinqerisht ti më dukesh një djalë shumë i mirë. Edhe Hyria m'u duk një vajzë shumë e mirë dhe pse kishte vuajtur. Ndoshta ka ardhur momenti të flisni hapur me njëri tjetrin, mos shkatërroni familjen, sepse një zënkë sot, një nesër, bëhet një mullar i madh dhe vjen një moment që njeriu shpërthen dhe nuk di ça bën pastaj dhe shkatërron gjithçka. Dhe mos harroni, keni sjellë në jetë një fëmijë. Edhe me dëshirën e saj, unë as i kam thënë asnjëherë ik. Asnjëherë nuk i kam thënë ik. Me dëshirën e saj, vepron si do vetë, a kupton? Por nëse ajo ka marrë një vendim që të divorcohet nga ty, të ndahet nga ty, besoj që ti këtë gjë e ke kuptuar dhe duhet të ta konsumosh si bisedë me gruan, se ti ti po tregon që unë sillem shumë mirë, sakrifikoj për shtëpinë, ajo kërkon të iki. Ndoshta ajo nuk ndihet e lumtur dhe do të iki. Por pse nuk e diskuton me gruan? Pse burrat shqiptarë e kanë kaq të vështirë të flasin hapur me gratë? Nuk je i pari Jo, Ledi nuk që është flas. ajo pjesa, ajo pjesë nuk është e vështirë, e kupton. S'ma s'ma shpjegojnë për çfarë arsye, do ikin edhe unë ta di. Por unë jam sigurt që ti Unë jam sigurt që ti brenda vetes nuk kërkon ndarje. Gjithmonë rrogën fund muajit vij e dorëzoj në shtëpi, ose marr në xhep, ose fut në bankë tash ulla, që dorëzoj shtëpisë këtu është, e bie shtëpi, a kupton? E përdorim bashkë. A më kupton? Ti e dashuron Hyrien? Po normale, si? Ka çift që mos dashurohet. E ke pyetur ndonjëherë gruan tënde nëse edhe ajo të do, njëlloj siç e do ti atë? Ajo më do akoma më shumë. Po. A je i sigurt, Ledi? Nuk jam burra për shumë fletë. Shpejtohet shumë herë kur flet. Pastaj bëhet pishmon, nesër bëhet pishmon, a sot e kalon ditën. Ledi, je i sigurt që ajo të do më shumë? Me e ditë. Unë ta uroj me zemër që të keni dashuri. Ti ja... Unë, unë e kam dashur, e kam dashur ashtu siç ishte, pa komplekse. Se është si është, apo është kështu, apo është ashtu, e ka qenë kështu, e, a kupton. Edhe e kam dashur deri sot, po bëjmë kaq vite, s'e kam ndarë. Ta ndaj unë tani, as ka arsye, a kupton, nuk kam pse të ndahem nga ajo. Se nuk ja vlen, se unë e desha, unë kur e dashurova e desha siç ishte, nuk e desha e desha si Hyrie. Nuk do merr as baban, as maman, as vllan, as motrën e saj, po do merr Hyrien. Ti je aktualisht në shtëpi, e ke afër aty Hyrien, mund ta thërrasësh pak? Irena. Irena, e përkëdhel Irena. Po. Hyrie, ai djali që ke në krah? Nuk ka gjë. Jo, më. Hyrie. Po. Ai djali që ke në krah tha që e dua shumë. Nuk e di. Se e kam duruar 4 vite gjysë në kësaj në 4 muaj apo 4 ditë. Por ndoshta mund t'i japësh shansin dhe gjërat të ndryshojnë në familjen tuaj. Edhe unë njeri jam. Po për çfarë ke vuajtur? 4 vite, për çfarë ke vuajtur? Po, a din ti, vetëm ti. Çfarë piu? Din ti. Odeta, kjo, më fal, kjo nuk do që të biesh herë alkool fare. A kupton? Po të pish një një verë, ose një raki, ose një birrë, Kjo thot është pijanec dhe alkoolist. Kupton? Po dhe e ke pas ajo, nuk e ke pas vetëm mirë. Po mirë të dalim me shok, të pi një kafe, një raki, ose Po një më, birrë pse s'ke vetë. dalë ti? Më Po më, si pse s'kam s'ke dalë, dalë? ku të dalë? Më më, pse s'ke dalë ti? Hajde, dil. Pse dalë, po dalë me burrin edhe me fëmijën. Hyrie, Kjo është Apo problemi s'është jot. kështu? Hyrie, Kjo është nëse problemi bëhet jot. fjalë për një birrë dhe një Po. gotë verë, ai do ta konsumojë. Se dhe ne jemi gra dhe e kthejmë një gotë verë kur konsumojmë një bisedë me miqtë tanë. E kuptoj, e kuptoj, po edhe unë e pi verën. Edhe unë e pi verën. Por nëse ti je xheloze dhe e mbyll brenda burrin, Pse të pinë aq shumë? Pse të pinë aq shumë? Se mirë vinte pinte për nata i sjellë ato Coca-Cola e birrës i sjellë në shtëpi. Pse bëhet bëhet ai lloj gjë? Ku me? Po atëherë bëhet ajo që fillive. Hyrie, Që fillive? Dëgjo, qëllimi- Hyrie. Hyrie. Po, po, Bolden. Hyrie, qëllimi nuk ishte që ti të ziheshe këtu kur unë të thërrita. Qëllimi ishte që unë doja ta përqafoja atë djalin që ke aty, ta puthje dhe të vazhdonit jetën dhe t'i harroni të gjithë zënkat. Ky ishte qëllimi që të thërrita. Aman, aman. Nuk e di edhe ai çfarë thot sot thot nesër. Po jepja Çfarë shansin, thot unë jam e sot, sigurt që Ledi Okej. Ti, kur e kishe mush mendjen për t'ikur, kishe ikur. Nuk kishe nevojë që Po pse të kisha të dinte dikush ose dikur fëmijën e ke bërë mend vetë kur ke mend bërë të mend për t'ikur, se ai çka mend për shtëpi, rri mendon për shtëpi. Po, Kupton? Kam menduar për shtëpi. Që, që ke menduar për t'ikur? Jo, s'kam menduar për Ledi. shtëpi. Po normal, që ti gjëra deri këtu. Për çfarë s'ti dash ke një avokatin? Çfarë, s'ke vëllezër, s'ke motra, i ke gjithë, i ke mirë. Çfarë do? Po nuk më mbështesin se. Qysh vaj? Nuk më mbështesin. Që, oh. Po ta marrim atë motrën tënde të them një telefon se kështu kështu e ka për hyrje. Po lere, unë Ta marrim edhe unë s'bëra tu. Unë s'bëra tu. Tu Ledi. quhet se kërkon ti. Apo e ka se Po, kërkon ti. Ledi, Ledi të lutem, Ledi. Nuk e di. Nuk dua të bëni konflikte me njëri tjetrin. Ndoshta Hyria pati tu Nuk keq, nuk keq, po Ledi, ti ke ardhur nga puna dhe ndoshta je i lodhur, por e kuptove situatën. Ti e dije situatën, por e kuptove situatën që Hyria ka folur me mua dhe çfarë mund të ketë thënë. Të lutem, ë ajo është një vajzë e vuajtur. Unë e kuptoj që ti e do, punon, sakrifikon, por ndoshta ndonjëherë duhet t'ia thuash me zë të lartë, more, të dua që ajo ta kuptoj. Ta kuptoj dhe ta ndjej dashurinë. Çdo femër e ka nevojë këtë gjë. Tyre është ajo, po. Ka katër vite gjysë si sot kjo një, po kjo unë se kam nxjerr njërin punë me të lutem. E, ka thënë nëna jote mua, unë ja kam thënë, unë ja thash dhe jote. Po çfarë? Ka Si kam thënë nëna kërkuar jote. kur që as punë, as gjë, rri në shtëpi, ma fëmijën, rri të çuni, punoj unë. Mirë, Ledi, një, No, unë nuk e di se si bëhet njeriu më i lumtur. Qo, Të një, punojnë, të vi dhe unë ta gjej bukën gati, të gjitha këta, rrobet lare. jo, kështu i bie S'po i të kërkoj as punë, as gjë. Jo, Kur ti vinë ora të punojnë dhe të punojnë. A kupton? I dashur Ledi, kështu i bie të jetë shërbërtore. Një femër nuk është e lumtur të rri në shtëpi të gatuaj, të laj, të shërbej për burrin. Një femër dhe duhet të punoj, të kontribuoj në familjen e saj. Një femër duhet edhe të ketë shoqëri. Patjetër. Çunin e vogël pra, dhe se nuk kam ku, si, ku ta lë që të punoj. Aty afër ke Hyrien. Të të jap një këshill? Po, urdhëro. Bëje të lumtur gruan tënde dhe do jesh vetë 100 herë më shumë i lumtur. Kështu që futi një përqafim dhe e mbyllim këtu bisedën bashkë. Okej, okej, faleminderit. Urdhëro. Ndoshta ka nevojë për më shumë dashuri dhe ngrohtësi, se ti e di jetën se si është rritur. Ka nevojë më shumë për ty. Ti e do, e the vetë e dua. Jepja këtë gjë. Bëje të lumtur, do jesh dhe ti vetë i lumtur, do jetë i lumtur dhe djali dhe do jetoni të gjithë të lumtur në familje. Kuptoj, kuptoj. Mirë, Ledi, je i lodhur nga puna, nuk dua të mbaj gjatë. Të përshëndes dhe do mbetemi në kontakt. Uroj lumturi në familjen tuaj. Ju dëgjofsha vetëm të mirën. Natën e mirë. Natën, të përshëndes, natën. Mirë, u duk qartë që çifti kishte probleme, probleme, por ishin të dy shumë pozitiv, të dy folën me zemër të hapur, u duk qartë që 28 vjeçari e dashuronte Hyrien, e kishte dashuruar që ditën e parë që e kishte njohur dhe e kishte marrë në shtëpinë e tij, por Hyria gjithnjë pretendon se ai dilte me shokë, konsumonte alkool dhe e kishte lënë pas dore. Uroj që këto probleme që çdo çift mund t'i ketë në vitet e para të martesës, ata t'i zgjidhin dhe mos të arrijnë në divorc dhe uroj më të mirat për çiftin. Mirë, ne kemi ardhur në fund të dashur miq edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse keni një histori për denoncuar, por dhe një eksperiencë të bukur për të ndarë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Mund të më dërgoni dhe mesazhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram, në TikTok, në Facebook me emrin Odeta Dume. Dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim në YouTube, ku çdo paradite jam live këtu me këto histori të dhimbshme që vijnë edhe nga diaspora. Faleminderit që më ndiqni dhe takohemi sërish nesër live ora 10 këtu në kanalin tim në YouTube.